Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Janë disa filma që edhe pse e kemi parë për vite me radhë, nuk na mërziten. Këtë gjë mund ta themi edhe për filmin 14 vjeç dhëndër, ku ka pasur me 10 rabatuta. Ne kemi parë atë që është transmetuar në ekran, por aktorët tregojnë se çfarë ka ndodhur gjatë xhirimit të filmit. Elvira Diamanti në rolin e Marigos tregon se në atë kohë u njoh me dy vjera, njëra reale dhe tjetra ajo e filmit. Marigos ju desh të martohej në film, ndërsa Elvira sapo ishte fejuar në jetë. I jetoj paralelisht si të reja të dy aktore thana. Sigurisht, me Harien kishte mundësi edhe të qeshte, sepse fundja e kishte kolege, ndërsa me Vjerën e vërtet nuk mund të sillej njësoj. Elvira tregon se në shëgjirim rrinte shpesh me Harie Rondon dhe i thoshte, tashmë kam dy vjera dhe qeshnin shumë për këtë fakt. Duke që një aktore e talentuar me origjinë nga jugu, roli i Tanës dukej sikur ishte i shkruar për të. Në një nga ato shtëpitë e Gjirokastrës, e cila është në film Shtëpia e Gjinos, po xhiroi skena ku Tana, Harie Rondo, bëhet xheloze për një marrëdhënie të supozuar të Marigos me vjerin e saj, po xhiroi Haria duke thënë: "Laj mirë, që ku ke ardhur ti na mbyti bislëku." Unë, thot Elvira, isha paralel me kamerën, sepse sytë e Harries duhet të më shihni mua. Çdo gjë ishte perfekte sipas regjisorit, por unë shpërtheva në të qeshura. U desh ta xhirojmë disa herë këtë pjesë, sepse unë nuk e mbaja dot të qeshurën sa herë dëgjoja këtë batutë. Ndërsa kur ishte episodi i gjellës me krip, Robert Drenika duhet ta qëllonte Harien, pra Tanën, me lugë për t'u hakmarrë për sasinë e shtuar të kripës. Mirë po skena nuk doli mirë më njëherë dhe u desh të kthehej e të përsëritej disa herë që të kënaqej këndvështrimi i regjisorit Dimitar Anagnosti. Mirë po, u teprua goditja me lugë dhe Haria në një moment kërkoj të ndaleshin xhirimet, sepse po i dhimte balli nga goditja e vazhdueshme me lugë. Edhe më tepër gaz shkaktoi momenti kur nusja e më pas vjera duhet i lanin këmbët Robertit. Këtij të fundit i vinte vazhdimisht për të qeshur dhe Haria thoshte: "I ziu ai, si do bëj? Po të paktën bëu një herë burrë dhe mbahu." Ndërsa i përkëdheluri i të gjithve ishte Gino, interpretuar në ato vite nga Dmir Sora. Ai shprehet se në ato moshë ishin disa skena që xhironte, por nuk e kuptonte fare se çfarë po ndodhte. Madje nuk kuptonte as shtatzanin e Marigos dhe ashtu sikur se tregon aktori sot, shpesh pyesja se çfarë po ndodh dhe aktorët qeshnin me mua. Më kujtohet një skenë kur më kërkohej që të hipja mbi shpinën e Marigos dhe e pyeta Harie Rondon që ishte në rolin e mamas time. Pse duhet ta bëj këtë? Ajo në shëgjirim me batut u përgjigj: "Hipi tani, se më vonë do ta kërkosh vetë të hipësh dhe nuk do të mundesh." Këto ishin disa nga prapaskenat e filmit Përrallë nga e kaluara, i cili u realizua nga një kast i mrekullueshëm aktorësh. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë tuaj.